Mbylljen e ditës së parë të samitit të SECP, ministri i jashtëm Ditmir Bushati e ka shfrytzuar për t'i dhënë përgjigje shqetësimit të Maqedonisë dhe Greqisë për dy çështje të ndryshme. Për krehun e diplomacisë shqiptare, ngjarjet e ndodhura në Kumanov kanë nevojë për një hetim të plot pasi këto ngjarje, tha ai, vënë në rrezik integrimin e rajonit në Bashkimin Evropian. Ndaj 100% të njëjtin opinion me kolegun Mitov në lidhje me nevojën për një transparencë thellë dhe të besueshme për të gjitha ato çfarë ka ndodhur, integriteti territorial i Maqedonisë, stabiliteti demokratik, harmonia ndër etnike, siç parashihej në marrëveshjen e Ohrit, janë esenciale jo thjesht për Maqedoninë, por besojmë për stabilitetin demokratik në rajon. Jemi më shumë të interesuar se kushdo tjetër për një busu, për një kompas euroatlantik të Maqedonisë. Më herët Ministria e Jashtme e Maqedonisë publikoi një deklaratë ku dënohej qëndrimi mbajtur nga Shqipëria në lidhje me konfliktin në Kumanov, duke theksuar se vetot nuk ndikojnë për paqen. Po kështu ministri Bushati i u përgjigje dhe shqetësimit të shprehur nga Athina zyrtare në lidhje me zgjedhjen e kreut të PDU. Sipas Bushatit, Greqia është një vend mik dhe marrëdhëniet me Shqipërinë nuk mund të kondicionohen nga marrëdhëniet që forcat politike kanë. Është e vështirë për një përfaqësues të ekzekutivit të komentojë vendimet e sovranit, pra vendimet e parlamentit, e jo më të imagjinohet që të komentojë vendimet e parlamentit të një vendi tjetër. Marrëdhënia jonë me Greqinë nuk mund të jetë e kondicionuar nga vendimarrjet politike që bëjnë forcat ndryshme në koalicion apo në opozitë, si në Shqipëri, ashtu edhe në Greqi. Nëpërmjet zëvendësit, Ministria e Jashtme greke u shpreh se për zgjedhja e figurave që janë bartës të qëllimeve territoriale dhe lidhen drejt për drejt me ide fashiste dhe me nazizmin në të shkuarën e Europës, nuk i shërben as bashkëpunimit dhe fqinjësisë së mirë në rajon dhe as perspektivës së Shqipërisë për integrimin në Bashkimin Evropian. Pas votimit në Kuvend të Idrizit për këtë post, kreu i PBDN-s Vangjel Dule u dorëhoq menjëherë nga posti i nënkryetarit që mbante fill pas zgjedhjeve të vitit 2013.